Ligjëri për lëret e fatit është një tjetër nismë korruptive e kësaj qeverie. Në harkun kohor prej 5 vitesh, qasja e qeverisë pati një ndryshim rrënjësor ndaj basteve sportive nga denigrimi si e keqja më e madhe në të ashtu quajturën fundi i marrëzisë në vitin 2018 dhe ndërsa tani i rikthen por duke parashikuar promovim mediatik dhe besnikrin e klientëve të qeverisë. Në mënyrë tinzare, përgati një vit, qeveria e soli dhe e tërhoqi disa herë, por pa bërë asnjë reflektim substancial nga drafti i parë. Ligji kaloi me nxitim në kuvend javën e kaluar, duke anashkaluar çdo lloj konsultimi me grupet e interesit dhe qytetarët. Po ashtu, nuk u mundësua asnjë lloj diskutimi dhe as debati parlamentar midis deputetëve. Pavarësisht përkatësisë politike që të adresonin problematikat ekonomiko-sociale që ky ligj krijon. Në këto kushte, të pamundësimit të një debati përmbajtësor mbi këtë ligj tashmë të miratuar me arbitraritetin e kartonave, por mbi të gjitha me mos përmbushjen e detyrimit të kryetarës së kuvendit për të krijuar një mjedis të përshtatshëm debati, ashtu siç është parlamenti. Mbeten së paku 5 çështje problematike që ky ligj do të krijojë. Së pari, ky ligj i ri nuk do të kufizojë përdorimin e lojrave të fatit nga moshat e reja, edhe pse parashikohet se çdo individ përdorues duhet të jetë mbi 21 vjeç. Në fakt, tashmë me një infrastrukturë që deri tani ka funksionuar në kushte jo ligjore, abuzuese, pavarësisht se online në thuajse çdo lagje të qyteteve të Shqipërisë lehtësisht aksesueshme për çdo mosh, sërish këto pika do të vijojnë të bëhen vend frekuentimi i personave mbi 21 vjeç. Së dyti, mungesa e parashikimeve në ligj për të penguar këtë fenomen ekzistues, i cili do të vijojë të ushqej informalitet dhe të bëhet rrezik për fëmijët, mund të krijojë një spirale varësie me dëme të parekuperueshme për shoqërinë. Kështu ligji duhet të parashikonte gjurmimin e burimit të të ardhurave të transakcionit për çdo bilet që luhet nga bastet sportive online. Së treti, tavani aksesues është jo në përputhje me shumicën e vendeve të Bashkimit Evropian. Kujtojmë që në Gjermani, në varësi të landeve aplikohet një taksim nga 20 deri në 80% të të ardhurave, si dhe një taks shtesë në nivelin lokal deri në 20%. Ndërsa në rastin e Shqipërisë për bastet sportive, do të aplikohet një taksim prej 15% të të ardhurave bruto, duke i hequr dhe masën prej 0.4% të xhiros, për qëllime dhe programe të Ministrisë për Kace. Së katërti, sikundër në çdo legjislacion të vendeve të Bashkimit Evropian, por jo vetëm, nuk parashikohet asnjë lloj fondi i mbledhur nga një taksim i veçantë mbi përgjegjësim sociale. Duhet të kuptohet që ky lloj aktiviteti argëtues, në thonjza, pavarësisht se mund të rregullohet me ligj, mund të sigurojë edhe të ardhurat të majme për buxhetin e shtetit. Sërish mbetet ndër veprimtarit që krijon më shumë varësi të parikuperueshme në grup moshat më vulnerabël të popullatës dhe ka tendencë degeneruese të dhunës në familje apo të plagëve socioekonomike të shoqërisë sonë. Dhe së fundmi, së pesti, promovimi mediatik për lirive të tregut dhe si përmarjes, mund të ketë një ndikim negativ dhe varësie tek moshat 9-21 vjeç, të cilat do të jenë më të predispozuar të luajnë nëpërmjet rrjetit tashmë të krijuar prej basteve fizike që operojnë në jo ligjshmëri ende sot. Ju faleminderit.